Monika ta mbylli gojën, nisin debatet mes Ilirit dhe Donaldit. Mbrëmje e dieshme ka ndodhur një diskutim i ashpër i Ilir Shaqirit dhe Donald Veshaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Debati pati në qendër Monikën dhe zinxhirin e nominimeve që krijoi aq shumë polemika. Aktoria u konfliktua me Ilirin gjatë një televotimi ku vendosi të mos shpëtoi këtë të fundit. Ndërkohë në emisionin e së premtes, ajo tha emrin e tij si konkurentin që dëshironte mos ta fuste në eliminim. Me sa duket, kjo temë është rikthyer në diskutim tashmë me protagonist Ilirin dhe Donaldin. I dole kundër sepse nuk të zgjodhi. Ja pra, që ajo të zgjodhi dhe ta mbylli gojën, i ka thënë Donaldi. Kaq mjaftoi që Iliri të revoltohej dhe t'i shprehte aktorit se është i vetëdijshëm, që po përpiqet të afrojë Monikën në grupin e tij. Ndërkohë, ky i fundit ka thënë se nuk ekziston një grup që unë të afroj Monikën. Gjithsesi, mbetet për t'u parë.